Zoti është tof, dhe e bega toft. O mus. O zoti, o është bereqet o mus, e zoti është tof bereqetin. O jo pa që po mirë, o burra, e u desh me morë dhe pak pite, po, qka sila, ja? Sa në u desh, zoti është zoti, e drekën tjetër të hamë në Kosovën e Lire të bashkuar. Por, në është parjetë të lëmë goja. Lëmë goja. Katria Rusha. E Musa Qorri. Jo e dini, qka është arsyeja takimit? E vërtet. Jo e dini që tiktaket e fundit po kërsasin në historinë e kombit ton. Gjithë ai gjak i dero. Gjithë ato katundet të djegura e të deportuara që o ndodhin historikisht gati çdo 40 vjet që këto popin gjak e asnjë shpërblim. Kjo është për të ndalur e për të menduar. Neve zgjo dhe mudhecin. Ata që janë avudheqin, po ata ja shitën shpirtin botës e Evropës. E sot bota Evropa me 6 pikat e saja të ndyra po ndan Kosovën, po copton Kosovën, e po talet, po shkel mi gjakun e dëshmorve ta. Bota Evropa, bota Evropa, nësë që bota nonë në prunin që ditë. Me një vjarë. Ka dole, ti. Ne duhet të bëjmë luftën, nuk ka nga dalë, as shpejt këtu dhe t'i bashkoj murqin, t'i shtroje tona, e t'valonë një flamur për gjithmonë, bikto troje, e jo sofrabezat e Evropës, bravo. Që janë përgatitur në kuzhinat sërbisa t'y, t'a sërvohën eve. O, Musa Qorri. O, kamerë, në luftën me njësë po, po duhet organizim. Çfarë organizimi do? Për çka jam bledh na këtë punë? Duhet organizim. Po e kem organizimin. Ku e kje? Qysh ku e kje organizimin? A e ditë që 7 vjet shkiet leje në parlament si qep? Po. Edhe ma shumë kanë drejta shkiet se na. E vërte. Ka drejt. Ku është presheva me të veqe bëja nëse? Varë. Ku? Plakë që së rrëtë. Ku? Po është presheva. Ku është vetëm në hartë, në gojta shkallë? Ku ma Sidonia? Në gojtë bugareve. Po. Ja, po, po, do t'mja njës lukës. O, Kadre, na e dim ke Kosova që ti e patriot, 15 vjeti ke mojt. 15 vjeti e gjysma. 16. 16. 16. 8 vjeti ke mojt. 7 vjeti e gjys. 7 vjeti e gjys ke mojt. Po. Po, duhet me bo një luft që po ndodhë kjenë se rasisht. Jo, e pra... Kishe nas, po dim gjo. Nuk ka këtu rasit, lutem, në të qori. Kadre. Qa më du, Kadre? A i keti kushtarë. 380 ushtarë kamerë janë në pip në komë si drita! Orën t'jantë nëzirën e pinë në dheu. Pis bete vitanat. Gjithë shka gati. Kret. Koridori 13 është gati. Sa gati 13? Eh. Katria jo është arteria jo në kryesore. Sa gati se su menu, su planifiku që është do shka ku i sistemet e Evropa që i ka shti me funksionu. Sërbina për Kosovë, koridori 13 me që dhe me kena lanë qelë. O kadri, o kamerë, unë për thamë. O, thuj qka du shbre mu se qaj koridor është problemi kresor është. Koridor është gjithë shka këtu koridor. A, bre, koridor është. A, unë këtëri, në vërë.
jo për nësri. Ah, le, ah, kaus, mor, kaus. Ah, që është tje kombi, mor, që tje kombi. Besëm kadri, edhe kam e atëmon, fërmëzime. E të nga fute Bërë, bërë, bërë Bërë, bërë Shje, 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 vizë Bërë, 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 që do lëhumës O, s'par lezjeti, o, zëtë O, zëtë, u, të të rëj Kurë pas në bërë, që të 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 Bura, bura, bura. Bura, bura. Ba dhe qarabën? Qa u bo është të kërë? Ti këthemi që ashtë e shë në populli nuk petë. Filojmë luftën, filojmë. Po e kalim. Pa hajtë. Pa shkosë.